Dhe si që dim, Rambujeja mbaroi në datën 18 mars u nënshkrua marrëveshja vetëm nga shqiptarët. Jo nga pala serbe. Jo nga pala serbe. Tashi, mos në nënshkrimi i Rambujes nga pala serbe favorizon neve. Mirë po. Lind pyetja, po si kur ta kishë firmosur dhe pala serbe, çdo kishë ndodhur? Ajo ishte pyetja ime. Këtë do godi senatua? Që do thotë, çfarë thoshte ajo marrëveshje? Për i kujtime, se po. Ne që merim me atë punë e dim. Në qofë se unë, mendoj unë tash, po ta kishë në nënshkruar. Jo, çfarë përmbante, ajo që të në nënshkruar? Ajo përmbante, që Kosova është pjesë e Serbisë. Politikën e jashtë me dhe ushtrinë e bëndës Serbia. Doganat, Serbia. Pra, luftonim për të fituar atë kishë. Të kreshim atë ku ishë. Atë ku ishë. Për do me dhenë, të ruaj ajo që që para luftë. Rambujeja nuk është nisme Amerikanë. Rambujeja ishte nisme, ishte nisme e Francës, e Anglisë dhe Italisë. Dhe në këtë periudhë që organizoj bledhja për këtë, pala Amerikanë nuk ishte dakor për arsye sepse Evropa do në të shfrytëzonte rastin se Clintoni ishte në gjyqi me Levinsky dhe gjyqi do të bëhej në datën 12 shkurt dhe këta bërë me urgjensë e filluar në 6 shkurt bledhjen e Rambujes që deri satëm që të nënshkruan marveshja pa mbaruar gjyqi i Levinskyt dhe të vinin Amerikën për balë faktit kryer. Kemi dhe një arsye tjetër pse nxituar i Evropa ta bënë në këtë punë. Just. U QK-ja kishë zgjedhur tani për udhëheqës politik të luftës Radim Demaci. Po, Radim Demaci ishte. Kishë në 13 gusht vitin 98. Kishë në 13 gusht vitin 98 që kishë marrë detyrën e përfaqësuesit politik të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe të luftës në Kosovë. Po, shumë sa. Dhe një midis era që ngarkuar detyra të organizonte asamblen kombëtare me gjitha forcat politike dhe pakicat kombëtare në Kosovë për çështjen e luftës. Pra të bënte një shkrirje në mes konflikteve politike që kishin grupet. Të organizoi një konferencë peze. Po, paralele me konferencën e pezës së luftës nacionale shqiptare të kohës së komunizmit. Dhe kjo që vendos do bëjë në datën 10 shkurt. Po. Tashti, do më thënë, janë dy, me një gurë vrisin dy zoqë. E para, Amerika të vjej para faktit kryer, Evropa këtë punë, e dyta, mos të kryej kjo unitet, kjo bashkimi shqiptar. Kryej dhe gabimi shtabit për njëshim që pranoj të vende në Rambuje. Presion e Europian. Po, presion pa urë bërë mbledhje asamblea kombëtare.